18:28 ora në këto momente jemi mbrëma nga unë dhe nga avokat Zaçe Islam, me cilin do t'jem në këtë panel. Avokati duket se i ringusht procesi i reformës në drejtësi si një proces unilateral, i deformuar, nëse doni e kam parë ta thot këtë shpesh në për studio apo në për intervistat të ndryshme. Por Islamin e kam ndjekur shpesh të bëj edhe avokatin dhe avokaturën e një rasti uluritës, si kundër mund ta quanim atë të gjyqtarit të KPA-s zotit Luan Daci. Si kundër jeni në djeni, zoti Daci u shkarkua përfundimisht nga detyra si gjyqtari kolegjit në fillim të dhjetorit vitit kaluar, po ky i fundit, pra zoti Daci e ka kundërshtuar vendimin si të paligjshëm dhe ka kërkuar rikthimin në detyrë. Shikoni, GKO-ja e akuzon, ndiqeni me kujdes, termin, për falsifikim intelektual. Po, çfarë është ky term? Dhe nga ka buruar kjo shprehje juridike. I themi mbrëma, avokat Zaçe, mbrëma. Më çuditi, falsifikim intelektual. Në radhë parë do them që ky kostum i drejtësisë jo më ringusht, nuk më bën fare. Nuk të bën fare. Nuk më bën fare. Okej, do flasim. GKO-ja e akuzon zotin Daci për falsifikim intelektual. E njihni këtë term, e njeh jurisprudenca? Ftoj të gjithë juristët e Republikës së Shqipërisë, edhe në diasporë, E kuptoj. edhe juristët e Bashkimit Evropian, po ta gjejnë gjikundi në legjislacionin penal shqiptar këtë term, unë do pranoj të vete me duar të mia, me kam të mia të vete lidhur. Nga ai që e ka shpikur, ndiku e ka gjetur. Absolutisht as gjikundi. Okej. Është një term që nuk ekziston në kodin e procedurës penale dhe në kodin penal të Republikës së Shqipërisë. Është një mashtrim, e disi është puna, është tamës si ato ligjet që bënte Araniceli në 2006. Kur e kishte ndarë mendjen për të dënuar, mbaroi. Zoti Daci pretendon se masa disiplinore është marrë në mungesë të tij 20 vjet më parë para aplikimit të tij në pozicionin e vettingut. Pa diskutim. Dhe nuk është njoftuar për atë masë disiplinore. Dakor. Ai thjesht mbasi, shiko, ta sqarojmë çik këtë Jepi. Luan Daci në 24 maj 1996 ka dhënë dënimin me vdekje për Rapi Minu, zyleftar Amici dhe Araniceli. Kaq mjafton. Dhe ndërkohë ka dënuar dhe me burgim të përjetshëm Haxhilleshin dhe Manush Miftiun. Komunistët nuk ta falin kur i dënon. Komunistët janë hakmarrës. Dhe komunistët i kemi në pushtet sot e 80 vjet. Pra është hakmarrje e pastër politike. S'ka absolutisht ta gjejnë ku e ka bërë, se në fund të fundit këta mashtrojnë dhe veten e tyre. Pse? Sepse në pyetësorin, kur është miratuar nga Kuvendi i Republikës së Shqipërisë, që ju miratua kandidatura, Luan Daci ka thënë, nuk kam pyetja e pyetësorit është kjo, ke mas disiplinore në fuqi, dhe Luan Daci ka thënë, nuk kam mas disiplinore në fuqi, dhe ka kërkuar video, atë audion për këtë punë. I thonë, nuk i kemi audiot, të thotë Parlamenti i Republikës, nuk kemi audiot, kjo është të vësh ulërimën, dhe që t'i skjas Parlamentin në Terezi Lemë, drejtësinë pastaj. Pra, është dënuar me urdhër, dhe është dënuar, shiko, ka disa gjërat e dënimi Luan Dacit. E para që ngritet si problem penal, falsifikim intelektual, terminologji e pa dëgjuar, e shpikur nga i nobelisti i prokurorisë shqiptare, që është një me mbiemër Braho, një prokuror, që unë për vete time edhe në golëm me bagti nuk do t'a çoja, me këtë që ka bërë, po me gjithë atë, kur duan të dënojnë, thonë ke piru i në qezëm të mbretit. Qëndrojmë këtu, për ta mbyllur, për këtë çështje, avokat, a është ky rasti Dacit një casus belli për të shkatruar sistemin e drejtësisë? Është pikërisht një shkak, një fakt që
të cilin do ta gjykoj se s'bën gjykata kjo gjykata e Strasburgut, do ta gjykoj se s'bën, dhe do ta kthej mbrapsh, por këta nuk të rriqen nga e tyre. Dakor. Kemi 500 milion euro që paguajmë ne për kapriqot e kryeministrit tonë dhe të kastës të cilën ka ardhur vetes, sepse nuk është vetëm ai. Kjo është një oligarki financiare dhe politike. I ka të tëra zeza. Nuk është se u krijua tani, për hir të vërtetës. Absolutisht, jo. Pra, jo, është krijuar në fillim viteve 90. Jo, më përpara, ka qenë. Dakor. U krijua pastaj karteli i gjyqtarëve, i atyre gjyqtarëve ndaj të cilëve po shikojmë gjëra të tmerrshme, të një pasurie të frikshme. Apo jo, të një pasurie të frikshme. Pa diskutim. E pra, asnjë nga gjyqtarët e vettingut nuk është vetuar. Nuk është vetuar. Një, e dyta, ku është ajo Caravella, ajo Spanjolja, ku është sot që s'del? Pse nuk del të thotë ajo si është ky problem? Sepse sepse këta që kanë dënuar Komisioni disiplinor që dënoi Luandasin e pushoi nga puna, se ka 2 vendime për Luandasin, zoti Xhaxhiu, ta sqarojmë. Ka një vendim penal për falsifikim intelektual, ka dhe një vendim disiplinor që për një fakt që se ka bërë, sepse në kushtetutën, në aneksin e kushtetutës së Republikës së Shqipërisë, që është kushtetutë e veçantë për punojësit e KFA-s dhe të vettingut, janë 17 pika, në të cilat Luandasi nuk ka shkelur asnjë. Dakor. Pra është dënuar pa ligj ky njeri. Mirë. Është dënuar se do e diram ata, dënoi dhe mbaroi, do kasta, nomenklatura e Partisë Punës, që është në pushtet me falangat e saj, ta dënojnë dhe e dënojnë. Kjo nuk do të thotë se ka bërë faj. Unë këto i them që ti shikoj edhe ti dëgjoj qytetari shqiptar, të di se ç'bëhet në drejtësi, sepse drejtësia ka marrë rokopujen, që të arrijë të shkrihen gjykatat e disa qyteteve dhe të katandiset qytetari shqiptar, të vinë nga Konispolit, vinë në Tiranë për një gjyqapelit, që do në 2 ditë vajtjeardhje. Sa shpenzime ka, sa tortur ka, çfarë heqa i njeri për të marrë një të drejtë, dhe e merr apo se merr. Por ajo që është taksative në gjykata shqiptare, që është tabu, që nuk diskutohet, ta din të tërë dhe kanë provuar në kurriz. Vendimet gjyqësore. Vendimet, pa ditë penale do dënojnë se s'bën. E kuptoj. Keske fajt do dalësh, unë i them zonjës ambasadore amerikane, atje në Shtetet e Bashkuara zonja Yuri Kim, si dënoni njerëzit ju, i mbani një vit në burg derisa të gjeni provat, apo prokuroria dhe hetuesia do gjej provat pastaj të arrestohet qytetari? Pse keni 2 masa e 2 qëndrime? Pse për vetë tuaj keni ndryshe ligjin dhe për neve e bëni ndryshe? Natyrisht. Derisa del para pak minutash dëgjova Escobarin që tha, drejtësia tha të merret me kush je ti more, që më jep urdhër mua se ç'do bëj drejtësia në vendin tim. Kush je ti? Ti je një lëngstër lëngu, zëvendësi ndihmësi të sekretarit të shtetit. Kush je ti që vjen më jep urdhër mua në vendin tim shtetin tim? Po ne kemi politikan pa sedër, pa cip, pa fytyrë, hajdut, të korruptuar, i kanë të tëra të zeza, janë bërë oligarki, kanë mbështetjen e Amerikës, sepse këta janë vetëm yes men, nuk din këta të thonë, dalë se kemi një popull pas shpine, kemi sa njerëz që na kanë rrotuar, kanë sa të drejta, të cilat nuk duhet t'u shkelin. S'ka nga këto. Avokat, gjithsesi, reforma në drejtësi, atrazoi disa ujëra të qelbura të sistemit gjyqësor shqiptar? Më flit pak për u qelbën më shumë. Më flit pak për këta 600 gjyqtarë që kanë dalë jashtë sistemit. Këta gjyqtarë me nga 5 vila në 20 dyqane. Pse nuk i pate ti në 20-50 vite punë si avokate dhe në sistemin e drejtësisë? Po pra, pse nuk flet për këta 600, për këtë kartel? Unë kam ulëritur, jo kam folur. Pse nuk i kryqëzon ti këta njerëz? Më jep të drejtën ti kryqëzoj. Jo, kryqëzoj këtu. Thuaj bra. Thuaj bra. Si u pasuruan? Mbi gjakun e kujt u pasuruan? Këta pseudo gjyqtar, këta gjyqtar ignorant, të cilët merrnin vendime në kurrizin tuaj, në kurrizin e gjakut, të pronës tuaj, derisa vunë pronë mbas prone, vil mbas vile, tokë mbas toke, këta, 600. Ky është një kartel kriminalësh në drejtësi dhe në politikë, të cilët nëpërmjet prokurorëve, noterëve, guri themelit janë noterët për tjetërsimin e pronave, që deri më sot s'ka dhënë llogari asnjë noter, asnjë prokuror,
asnjë gjyqtar Okej. kapën dikun në humbëtir, X noter apo X prokuror, e dënojnë atë gjasme, e dënojnë se asnjë s'është dënuar deri më sot, Sakt. sepse në Shqipëri ligji është i tillë që nuk mban përgjegjësi as gjyqtari, as prokurori për vendimin që merr, për vendimin kriminal që merr. Nuk Ka përgjigjet. një instancë që është filtr që thotë ta shikoj çik vendimin e seancës gjyqësore të gjyqtar në Zaçë Islamet, ka një Jo, nuk ka. institucion që Janë gjykatat sipas shkallëve, të cilat mund ta rrëzojnë, mund ta lënë në fuqi, por që të mbajë përgjegjësi për Dakor. vendimin kriminal që ka lënë tjetri në burg, sepse ajo që uluriste, ajo gjyqtarja prokurorja Po. që uluriste, ajo la tjetër në burg gjithë ato ditë. Kujt i dha llogaria ajo dhe kanë fytyrë pa zotëri, qytetar. Luandasi është dënuar me hakmarrjen e atyre palo prokurorëve, po e them, që janë përjashtuar, që u argëtua dhe në Strasburg dhe kur ta marrin të drejtën nga Strasburgu. Luandasi gjykata kushtetuese ti jesh i sigurt zoti Xhaziu që Luandasi nga gjykata kushtetuese do dali pa fajshë. Se nuk kanë faktin penal. dakor. Nuk e kanë faktin penal. Zotri më jep më letrën që ka bërë këtë faj. Prokurori në seancë gjyqësore në gjykatën e apelit thotë jo, nuk ka fakt penal, thotë, janë dokumentat, është proces verbal, e kanë parë me sytë e mi. Dhe gjykata penal ka falsifikim intelektual. po as atë se kanë. As atë se kanë. Shpikje ekselente kjo. Dhe ç'kanë bërë në te kërkesën e Luanit kanë fshirë shprehjen e fundit, gjysmën e fjalisë që thotë në momentin që është bërë kërkesa për të aplikuar, nuk kanë pasur mas disiplinore në fuqi. Këte kanë hequr. Dhe thonë të ketë thënë që s'ka mas disiplinore. Në fakt e ka dënuar, pushuar nga detyra, ish presidenti Recep Mejdani në 97-ën, kuptohet një hakmarrje pastër politike, që s'ka lidhje fare me drejtësinë, po këta drejtësinë e kanë të tyre. Ju thoni që pushteti i drejtësisë ka qenë në duart e të majtëve në këto 30 vitet e fundit. Ka 80 vjetë që është në duart e të Një minutë, majtëve. ka qenë dhe në duart e të djatëve. Asnjëherë. S'ka të djatë, të lutem. Si s'ka Mos të ta djatë? fyeni, jo, Jo, djatë jam unë. Jo, zoti Berisha. Jo, s'është djatë fare, Okej, hiç. dakor. Jo. Vjen Pullum Pilinci nga Washingtoni dhe thotë e kemi emëruar ne, thotë Sali Berishën në krye të Partisë Demokratike. E ka deklaruar me figurën televizion. Pra, është e vërtet që kanë emëruar ata. Sali Berisha është pjesë e së tërës. Thjesht zihen me njëri tjetrin, përplasen, konfrontohen për punë brashnjash, po e them në gjuhën popullore. Pra, thjesht për pasuri, për copa, jo për drejtësi, jo për popull, jo për ata që kanë votuar. Kthehemi edhe një çështje Daci, se kam një merak, sa i stërpasur është Luan Daci? A? Kush i sa vila duhet ketë ai zotëri? Ka një vilë, një dhëmë e kuzhinë, Pse duhet të besoj unë? në rrugën Po pse duhet besoj? Kamerën me mua. Kështu thonë të gjithë. Të Gjithë lutem, qytetarët që dolen të jashtë. lutem. Është e Vjerit, është e Kunatës, është e thjesht. Kam thënë tek emisioni jytë, kam thënë unë, që të tërë këta që i kanë marrë këto pasuri, i kanë fshehur të Vjerit e Kunatat e Xhaxhaj. Dhe kam thënë, në qofse doni që të zbuloni pronat dhe korrupsionin, bëni regjistrimin e pasurive të paluajshme. E kam thënë në emisionin tënd para një vite. Tani, lidhur me Luanin, ftoj kamerën tuaj. Nëse do të dëshironte me të vërtet drejtuesi juaj. Po, pse jo? Të vijë me mua. Do ta shpjegoj të shtëpi e Luanit. Ta shikoj në rrugën Muslim Fshyri. Po do më qosh dhe ke Kunata, ke Baxhanat. Te vëllezërit, tek të tërë, dhe tek unë se janë punat i ti, dhe tek unë. Hajdeni shikoni. Normal. S'kemi që fshem, zotëri, se ne nuk kemi trima që të marrëm gjën e tjetrit, se bëjmë dot. Por nuk kemi dhe shpirt që ti shtrydhi macit në sy ati, ti edhe macit në sy për ti marrë pronën. Jo, ose bëfë zoti risk. Pra, Luandasi është krijesa më e pastër që ka kaluar në drejtësi shqiptare. Këtë e them me bindje absolute. Pra ju thjesht thoni që është një hakmarrje të majtëve ndaj këtij zotërie Politike, hakmarrje politike, fiks. Edhe është me urdhër direkte e Tiranës. Të 4 personat e KPA-s. Të 3 ato, Natasha me atë tjetër, me Inën dhe me atë tjetër, dhe me atë Hajdarin, a i ka proces penal. Po a i shkunati drejtori të Spakut, është dhëndritia, jo kunati, po dhëndrityre. E shikon si janë preksur me njëri tjetrin. Pret nga Ina Rama që ta dënoj, po se dënoj se Ina Rama shpëtoj për mrekulli nga Durrësi, nga procesi penal i Durrësit. Natasha shpëtoj nga pallati që ka tek Sky Toweri.
Pra këta në të tërë të shantazhueshëm dhe jo rastësisht janë zgjedhur ata. Dhe deri ditën që do e bënin vendimin ata ishin shëndëverë me luani mos kimera kanë këtej, kur dhanë vendimin ulin kokën të tërë dhe nuk e panë në sy. Kaq të poshtër janë dhe kaq poshtë kanë rënë. Ky është niveli i drejtësisë shqiptare. Ky është. S'kan kurajë, Ka një zgjidhje avokat? Zgjidhje nuk ka. Je sigurt? Jo. Jo, një zgjidhje sipas teje për shkak. Sipas meje, po ka. Më thuaj. Ta kam thënë, po se mban mend. Më thuaj. Nëse duan reformë drejtësi të sjellën të gjithë studentët që kanë mbaruar jashtë shtetit. Pa përjashtim, për drejtësi. Dhe t'i qërojnë që të gjithë. Po kemi magistraturën tonë, një super shkollë. 80% e të dënuarve nga vetingu dhe të pushuarve për korupcion janë të dalë nga shkolla magistraturës. 80% Po pse mbajnë magistraturën si ajkën e mësimdhënies? Sepse magistratura është një digë, një penges që nuk i lët një filtr që marrën vetëm njerëzit e tyre. Dhe i shikojnë kush është i shantazhueshëm. Po që i pastër ta dish nuk të mbajnë. Wow. Kjo është taksative, si të thënë. Dhe bën dhe jurist, kështu avokat të tjerë në Republikën e Shqipërisë. Do shikoni që do ketë të njëjtin mendim. Flas për avokat të ndershëm dhe ka dhe njofun. Dhe do ishte mirë që një grup avokatësh me integritet, me personalitet dhe me karakter ta bënin një bisedë këtu në studion tuaj edhe do shikoni se ç'do dalën. Bëj një pyetje se unë jam një jashtë botës jurisprudencës. Si është një avokat i pandershëm? Një avokat Pelivan. Ja, do të ta them. E para për sa i di zyrat e gjithë gjyqtarëve të prokurorëve, që unë si di se ku bien. Një. E dyta, është i qeshur në çdo kohë. Më pëlqen arketipi që bëjmë. Të rreth shpatullat, mos ki merak, mos u tre, mos u shqetëso. Një portretizim ekselent. Dhe në fund fare thotë, shiko, tani gjykata është ajo që vendos çka të them unë. Por zotëri, ti e kërkove provën dhe sa dhanë. Kam vajtur tek ky i Spakut, drejtori i Spakut, i kam thënë, zotëri, Alketa, ajo, Ana Maria Duro, në Sanan dhe Bosh, është vrarë, nuk është mbytur. është vrarë, i them. E ktheu, nuk na takon neve, thaj, takon prokuroris. Po prokuroris ja ka kthyer gjykata e apelit Gjirokastrës për ta rishikuar më zotëri. Dhe tani e ka një zotëri tjetër, një prokuror që ka vajtur atje, i lirë se e quajnë. Vazhdon merren para në sistemin gjyqësor tani në procesin e vettingut, kanë frikë gjyqtarët? Absolutisht. Rrofshin avokatët, unë ta kam thënë. Kanë avokatët. Avokatët, me atë punë, pse thot, Iksi është avokat i Zotit. Kush i Zoti, more, Zoti Gjaxhiu? Është i Zoti se di më shumë nga unë, se ka lexuar më shumë nga unë, se ka leteraturë më shumë nga unë. Është me Pelivan. Është i Zoti sepse ai bën pazarin. Është në tenant. Kam pasur rastin e atit Sarandës të Finiqit, që e zunë me një automatik dhe me 1 kile kokain. Dhe kërkoj e shoqja mua që ta përfaqësoja, vajtja takova, o shoku dha, unë dua të mbësh pazarin, tha se ligjin e dimir nga ti. Dhe ai doli. Si doli? E nxori një avokat me emër që ka qenë rjetues në Shqipëri, Konen Verit. Tani ata janë të besueshëm. U thanë fillim që të përjashtuarit nuk duhet jenë në drejtësi. Kjo është pyetja e radhës. Po shoh që një pjesë e madhe këtyre që po dalin nga sistemi janë rifutur nga drejtarja. Janë në një rast pedagog, në një rast avokatër, në një rast Po. Që ata 15 vjet nuk duhet këtë punë fare me drejtsinë. Zotëri, të traktoj që themi, vërtetojnë ato që thash që në fillim. Dhe vërtetojnë ato që ne do ta them se nuk mund t'i mbaj pa thënë. Ne, Shtetet e Bashkuara të Amerikës na kanë dënuar që të jetojmë në komunizëm, që nga 43-shi edhe sot e kësaj dite. Po mbështesin forcat e majta. Çfarë interesi ka? Washingtoni të mbështesi forcat e masa? I bindesh për çdo gjë, i thua yes men. Po unë nuk i them dot atij, yes, zotëri të bëj martesat e burrit me burr, se bëj dot unë. Pra ai mua nuk më do. Ai do atë që del me Ylberi me 500 ngjyra, që ka pardise që tu në vithet, aji Erion Ahmedinejadi, Velia që e ka aji. Ata do aji, ata do Amerika. Pra ndaj na kini janë miksuar zotërinj Amerikanë me ju, me këto që bëhet vitet e fundit. Unë va them personalisht, dhe nuk jam vetëm unë. Janë me qindra dhe mira shqiptarë që u ka ikur besimi nga ju dhe dashuria për ju. Për këto që keni bërë, për këta që keni përkrahur.
Ne nuk kemi qorra. Ne jemi të paft, të pa mbrojtur. Budallej nuk jemi. Po jemi pa mbrojtur, s'kemi që bëjmë. Kjo nuk do të thotë se mu themi dakord me ato që na bëni. Unë fytyrën e ka për vete zoti Xhaxhiu. Me kuptoj. Dhe unë gjëra do t'i them ashtu siç janë. Unë jam shqiptar mbi gjitha. Bravo. Avokat, nga 22 gjykata bëhen 12 me këtë reformën e... Krimi më i madh që i bëhet komi shqiptar. Që të lodhen të mos vjen për gjykata, ore duhet të vritet drejtësia. Duhet të vritet, dhe po vritet. Me atë vendim që kanë marrë për të bërë 12 gjykata, këta po vrasin drejtësinë. Me kaq sa janë edhe nuk i dalin dot. Tani, dhe të më thotë mua, kryetari i qeverisë, me këto 35.000 dosje që janë gjykat lartë çdo bëhet. Se kaluan 30 vjet, po tallen me ta. Shqiptarët po e shikojnë që nuk ka drejtësi. Greuni more puni drejtësi vetë. Greuni lëvizi nga vendi. Kam shumë mesazhe për juve, po veçoj njërin, edhe pse po del një çik jashtë teme. Thot, pyet avokatin nëse mos bërja autopsisë për pacientët, mos e ka gabim. Jo e ka mirë mbulon krimet. Që humbën jetën nga Covid është vepër penale. Po, është vepër penale. Është vepër penale, po nuk e deklarojnë. Jo. Po, nuk thuhet që vdiq nga Covidi. Nga kjo, si thonë, çpimi, se është vaksinë. Nga vaksina. Nuk është vaksinë, është çpim. Si s'ke, vaksinë është? Jo, nuk është vaksinë. Vaksinë është ajo që provohet për 10 vjet. Jo, nuk është vaksinë, kjo është çpim. Kriminal. Çpim kriminal për të zhdukur popullsinë. Pse jeni kundër shkencës? Pse je kundër? Me që më provokove. Jo, nuk provokove. Nuk jam kundër shkencës. Po, je kundër shkencës, po. Unë ta pranoj me kënaqësi këtë lloj provokimi. Nuk jam kundër shkencës sot. Kam listën e 200 mjekëve botëror. Të cilët janë kundër vaksinimit. Ta shikojnë, urdhëro. Dakor. Ta shikojnë që kamera ju të bëj zoom, sepse është listë e gjatë, me 200 mjekë. Nobelist, shkencëtar me emër në botë. Ndërkohë që unë kam një listë me 1200 mjekë të tjerë nga më seriozet në të 5 kontinentet që thonë mbi avantazhet e vaksinës. Janë blerë. Okej. Janë blerë. Doktor Luc Montagnieri është nobelist botëror. Është në Institutit Pasteur në Paris. Dhe thotë, në asnjë mënyrë mos e bëni, thotë. Unë ata dëgjoj, unë jam shkencëtar. Për të diskutuar në një panel tjetër që do të jesh sërish për çështjen e Covidit dhe të vaksinës. Më ke në dispozicion. Zash Islami, falenderoj fort, unë ndjeva mirë me këtë avokat kontroverse dhe të i dashuruar me profesionin B. Lirin. Ishte gjithçka për sot që jemi nesër. Faleminderit shumë, 2 gjërat që me të vërtetë i dashuroj shumë. E di, prandaj thash. Të falenderoj për këtë. Okej, faleminderit. Natën e mirë bashkë. Jetë mira.